përputhshmërisë së politikës së jashtme. Jemi po jetojmë në një periudhë të vështirë. BE-ja është për parimet dhe vlerat dhe shpesh mbrojtja e këtyre parimeve nuk është e lehtë, ka një çmim. Nëse shikojmë multilateralizmin, ne paguajmë çmimin. Ka të bëjë me vlerat që Bashkimi Evropian mbron. Dhe sa i përket malit të zi, së shpejti do të kemi lajme pozitive. Do kemi edhe një paket financiare për malin e zi. Sa i përket kalin e Trojës, nuk ka pasur shembuj nga e kaluara. Ne do fokusohemi tek e ardhmja. Do të dëgjojmë shqetësimet e qytetarëve të BE-s. Të gjithë vendet anëtare do të ndjekin shtetin e së drejtës, do të ndjekin nenin 2 të traktatit të BE-s. Diskutimi i vërtet do të fillojë. Nëse do ketë periudha tranzicioni ose hapa të ardhshëm, ne do t'i shohim, por qëllimi kryesor do të jetë që kur të anëtarësojmë një vend në BE, ai do të na bëjë ne më të fortë, jo më të dobët. Dhe kjo është e gjithë ideja e diskutimit. One for Commissioner Cross. Behind the bulky document, the wording of the document, what is your personal opinion on the Cili është opinioni juaj personal voice of this report toward Ukraine authorities, and to HRVP? për Ukrainën? Believe that A besoni se integrimi of Ukraine into the common European defense architecture will contribute to do të kontribuojë making the accession process faster? Because I read për ta bërë procesin e integrimit më të shpejt. into the common market does Kam lexuar se integrimi në tregun e përbashkët e bën BE-n më të fortë, po sa i përket mbrojtjes? I didn't acoustically understand the question, so I think the first question was, aside the report, is your general opinion on Ukraine, a sort of message on Ukraine, and this is what I gathered from it. But perhaps I Kos take kërkon Tommaso të ketë më shumë first, and then we go back to qartësi Ukraine. mbi Try to take as pyetjen. many as we can. Tommaso. Good afternoon, Tommaso Valabri, speaker. As for quick questions, if I may, to the High Representative. Do you think that the A mendoni se BE really function mund të more funksionojë than 30 member states without implementing serious reforms? me And the second më one, shumë se 30 vende? off topic, but it is not. Actually, because the EU is quite reluctant to speak out against President Trump. Probably it is wise, but BE duket se nuk është shumë e angazhuar për të folur mbi kundër politikave të presidentit Trump. Ukraine, don't get me wrong, Venezuela is a brutal dictatorship, a dysfunctional state, but it is still a sovereign state. So is the EU okay with the prospect that the EU A është Venezuela? BE okej, domethënë bie dakord nëse SBA do të kryej ndonjë sulm mbi Venezuelë. I'm a full admiration, as I have said, that Ukraine, despite the very difficult circumstances, Sa i përket Ukrainës, itself in pavarësisht të vështirësive dhe agresionit rus, vendi po vazhdon që të demonstrojë commitment to angazhim domethënës accession path over the për past integrimin në Bashkimin Evropian. the screening
Kemi bërë procesin screening apo të vëzhgimit për hapjen e kapitujve. Në maj, Ukraina ka miratuar reformat. Pra dhe institucionet demokratike po funksionojnë. Pra Ukraina ka bërë jashtëzakonisht shumë në periudhë lufte. Ka një mbështetje shumë të madhe. Pra jo vetëm nga Komisioni Evropian, por edhe nga disa vende të Bashkimit Evropian, të cilët po ndihmojnë në procesin e zgjerimit. Sa i përket arkitekturës së mbrojtjes, është e qartë se kemi shumë për të mësuar nga Ukraina. Ata ka një ushtri të fortë në Europë që gradually when it comes to defense industry build-up, for example, is also it's a win-win for both sides. Pra, forcimi I ushtrisë do ishte me përfitim për të gjithë ne. To the other questions, could the European Union Pra, për pyetjen tjetër, a mund të funksionojë BE me 30 vende? Ka pasur diskutime më përpara, kur diskutonim a mund të funksionojë me 27 vende. Pyetjet kanë qenë gjithmonë aty. Ne kemi traktatet na japin mundësi për të operuar. Dhe ne duhet të diskutojmë nëse duhet të ndryshojmë ndonjë gjë për të qenë të gatshëm për të miratuar vendimet. Ne kemi një rëndësi gjeopolitike dhe siç e tha dhe komisionerja Kos, KE është duke punuar me planet për të rishikuar politikat dhe reformat në mënyrë që të arritemi më tej. Gjithashtu që mbrojmë politikat ndërkombëtare, vetë mbrojtja dhe rezultatet e Këshillit të Sigurimit. Një pyetje nga The Guardian. Ato donit të shikoni të reformim të BE-s përpara se vendet aspirantet të integrohen në BE. A mendoni se duhet të ketë hiqet procesi I vetos mbi politikat e jashtme në mënyrë që kjo të ndodhë? Nuk mund të themi po ose jo. Na duhet kohë. Rishikimi I para integrimit që nisi vitin e kaluar po ecën mjaft mirë dhe na jap një informacion më të qartë për këtë diskutim. Zgjerimi nuk mund të ndodhë pa përfshirë vendet anëtare. Kjo do jetë një mundësi e mirë për të diskutuar këtë çështje. Presidentja von der Leyen e ka diskutuar këtë çështje. Për të kontrolluar se pa qenë e nevojshme për të ndryshuar traktatet e BE-s, ne duhet